Egli Tako u largua nga Big Brother VIP 4 për shkak të gjendjes së saj shëndetësore. Përpara se ajo të dilte nga shtëpia kishte kërkuar të takonte Gjestin, të cilit i shprehu sërish ndjenjat e saj. Unë nuk e përballoj dot më se jam shumë e sëmurë, jam shumë pa qejf. Kam dashur vetëm të të ruaj gjithmonë e kam hedhur veten poshtë. Nuk kam luajtur asnjë ditë të vetme që kur kam hyrë në këtë shtëpi. Me shpirt të fal, i tha Egli Gjestit në dhomën e rrëfimit. Ndërkohë që Egli para dy ditësh Egli bëri një reagim në rrjetet sociale, ku u shpreh se nuk ka arsye pse ta takojë Gjestin jashtë shtëpisë së Big Brother VIP, pasi ai ia kërkoi këtë gjë. Për sa kohë ai dhe vetëm ai, në ndërgjegje, e di të vërtetën e kësaj historie dhe ka zgjedhur të deklarohet se asnjëherë s'do mundeshim të kishim një relacion romantik, mendoj se nuk kam arsye ta takoj jashtë shtëpisë, të paktën për një diskutim të këtij lloji, shkroi Egli përveç së tjerash. Ashtu sikurse u konfirmua dje Egli Tako është rikthyer në Big Brother VIP 4. Egli u paraqit në program dhe është publiku ai që do të vendosë nëse ajo duhet të rikthehet apo jo në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Kisha nevojë të merrja frymë të ndjeja dashurinë e sinqertë. Kam gjetur një gjendje jo të mirë në shtëpinë time. Jam për ata këtu sonte. Mami ime ka sot ditëlindjen. Fjala e fundit që i thashë përpara se të largohesha nga shtëpia ishte që ky rikthim edhe njëherë brenda kësaj shtëpisë është për të qenë jo në borxh me ty dhe për të vënë në vend dinjitetin tim, tha Egli.